Një pyetje tjetër që ka të bëjë me atë reformën territoriale administrative të 2014-s, sot palët politike janë duke rikonsideruar sepse asnjë nga ato parametra për cilat u krye ajo reformë, siç ishte rritja e efektshmërisë së bashkive, kur shkurtuan nga 368 mos gaboj në 60.000 bashki, rritja e efektivitetit, ulja e numrit të administratës publike në fakt është shtuar. Kemi 30.000, 35.000 më shumë se sa në 2014 që punojnë në administratën lokale të paktën. Mendoni se është cila është metoda efektive bazuar në atë që ju thatë për rritjen e efektivitetit? Shiko, për fat të mirë unë jam ndjerë më shumë i respektuar nga të huajt sesa nga politikanët e rilindjes, dhe shpeshherë kemi pas edhe takime informale, drek apo dark pune, dhe kur u bë ndryshimi i parë, Instituti Demokratik Amerikan, që është një institut me kapacitete të jashtëzakonshme dhe i financuar nga Kongresi, solli këtu si ekspert ish kandidatin për presidentin e Amerikës nga Partia Demokratike, profesor në Universitetin e Yale-it, dhe që kishte qenë Howardin, dhe që kishte qenë guvernator, dhe i cili, po ta krahasojmë me politikën shqiptare që t'i bashkojmë gjërat, e humbi gjithë karrierën e tij politike, ishte në sondazh vetëm për një të uluritur. E ke parasysh, edhe është në videot. Kandidat mjaft simpatik. Shumë simpatik, shumë njëri i mirë me kredibilitet të lartë, por atje nuk nxitet kur i nga politika, shkojnë direkt te qaqe akademike. Se ti investosh për qenë politikan, do të investosh edhe për qenë mirë arsimuar. Dhe vrim këtu, dhe patëm një diskutim me ekspertët e NDI-t, dhe unë i thash për mua, duke njohur edhe realisht problematikën e vendit tim, shkurtimi i numrit të bashkive do të ketë vetëm pasoja negative. Dhe një nga kolegët e NDI-t mbronte idenë jo është racionale, janë këta indikatorë, janë këtu. I thash, shikoj tash. Unë kam qenë politikan, po nëse unë do isha kryetari i bashkisë së një qyteti, po më mirë bëja një lulishte për 3 pallate, ku janë 300 veta, se sa të bëj rrugë për zona ku janë 30 veta. Kështu që do bie, jo do zgjidhen problemet. E para, janë larguar shërbimet e qytetarët. Është larguar qeverisja. Për shembull, ne bëjmë debat tani për diellën. Okej. Është mirë, por un kam marrë një mësim në leadership që përpara se të vraposh, duhet të mësosh të ecësh. Pra, u ngrit një e-government pa patur cyber security, duke qenë të ekspozuar edhe ndaj vendeve armiqësore. Iku kjo. E dyta, kam shkruar tani, absolutizohet shërbimi online. Vetë dhe banka, po bankat e mbajnë një sportel. Kompanitë ajrore tallen. Të bën bileta 30 euro, thotë pse se bëre atë check-in online të merr 48 euro. Merr një valizhe dorë edhe një 20, okej, do paguash një dorë mbi biletën, thotë bën 70 euro. Dhe po krijohen invalidët digital. Dhe po rritet, si të thuash, pabarazia digjitale. Në këtë aspekt, nëse do të kisha mundësi, se këta s'dëgjojnë, se këtyre u ashtuam, por nuk dëgjojnë. Okej, a i mbyllëm ne 300 komuna? Kanë pas zyra ato? Kanë pas personel? Po pse mos ta çojmë qeverisjen atje në nëmjet e-government, që të ketë 3 veta, që ai fshatari shkret, fermeri shkret, ai qytetari i paditur, sepse tani testet ndërkombëtare janë që 8% shqiptare janë pa updateuar me të reat online. Ti shërbej atje, te dera shtëpisë.